Specialistët e seksionit të trafikut urban dhe interurban në Drejtorinë Vendore të Policisë së Vlorës arrestuan në flagrancë shtetasin ASH 57 vjeç, banues në Vlorë, pasi u konstatua duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët e seksionit për hetimin e krimit në Drejtorinë Vendore të Policisë Vlorë referuan materiale në prokurorinë në ngarkim të shtetasit MB 34 vjeç, banues në Vlorë, pasi u konstatua se kryente punime ndërtime pa leje të institucioneve përkatëse. Specialistët e stacionit të policisë së Lenicë referuan materiale në prokurori për një rast vjedhje në banesë, vijon puna për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Por nga këta specialistë referuan materiale në prokurori edhe në ngarkim të shtetasve DM 30 vjeç dhe HM 21 vjeç Vëllezër, të dy banues në fshatin Rexhepaj së Lenicë për veprën penale kanosje pas kallëzimit të bërë nga shtetasi FS 54 vjeç, banues në të njëjtin fshat. Specialistët e hetimit të krimeve në Komisariatin e Policisë Sarandë referuan materiale në prokurorinë në ngarkim të shtetasit IL 57 vjeç, banues në Sarandë, pasi u konstatua duke kryer punime ndërtime në banesë pa leje të institucioneve përkatëse.